Atëherë jemi rikthyer në studion e programit Mengjesit, kësaj radhe për të vazhduar tutje me bisedën me mysafirit e ftuar. Kemi nderin që në studion e programit të Mengjesit të kemi të ftuar fituesin e Çmimit Nobel në kimi, zotin Shcehtman, dhe gjithashtu Sefer Avdija-profesor në Universitetin e Prishtinës, Fakulteti I Shkencave Natyrore. Mirëmëngjesi, good morning. Good morning. Welcome. Thank you. Mirëmëngjesi. Yes. Mirë, atëherë, zotin Shcehtman, e kemi në kuadër të konferencës e cila është organizuar nga Universiteti I Prishtinës. Fillimisht do doja të shpreja mirënjohjen tonë për kohën që ka ndarë për të shoqëruar me shikuesit e programit të Mengjesit. Pra kemi nderë dhe kënaqësi që të kemi në studio një nobelist për shkencë, një personalitet në fakt kaq të nderuar, dhe pyetja ime parë natyrisht se ka të bëjë me ardhjen e tij në Kosovë dhe përshtypjen e tij të parë. So, they like you very much. You are coming here for the conference, and also she wants to know your first impressions here and the reason why you are here. Okay, I was invited here to give several talks in the university and in other places, and my motivation to visit Kosovo is that I heard about Kosovo from my friend David Klein from Austria. I heard many times, and I asked him to come to visit him, and he arranged it. And I'm happy to be here. My first impression is that the people of Kosovo are very friendly. People of Kosovo have great potential for growth in Kosovo, and one of the reasons is that you have young population. In the past you had many children per woman, now it's declining, stop declining. And the country is beautiful as much as I could see. So this is just the beginning of my tour of Kosovo, and I look forward to the coming days. Yeah. A mund ta përkthesh apo? Okay. It's a long. Okay. Përshtypjet e para janë që njerëzit në Kosovë janë shumë të shoqërueshëm, shumë mikprites, edhe këto janë vetëm ditët e para. Profesori do të vazhdojë edhe disa ditë me ligjëratën e Universitetit Prishtinës, do të vazhdojë pastaj edhe me vizitë në disa qytete të Kosovës, edhe disa qytete tjera jashtë Prishtinës dhe me disa vende këtu brenda në Prishtinë. Edhe se popullatën e Kosovës është me potencial të madh, e përmendi fakti që dikur në Kosovë ka pas lindje më shumë, edhe tash ka ndrënë lindjet edhe sugjeron. Sugjerimi është që mos zvogëlu numri lindjeve. Po, në fakt që mandej ndikon natyrisht në numrin e popullatës në vend. Na tregoj pak a shumë që ka dëgjuar shumë për Kosovën nga miku i tij austriak, dhe po besoj që ka dëgjuar fjalë të mira, dhe kjo ka qenë arsyeja pse mandej i është shfaq dëshira për me e vizitu Kosovën. Por cila do të jetë ajo fjalia përshkruese sapo dikush ta pyet për shembull për Kosovën? Okay. So you told us that your friend David, he talked to you so much for Kosovo, but until now, how can you describe Kosovo with maybe with one sentence? Kosovo is a young country, as an independent country. I come from a country that got its independence in 1948, and you in 2008. There is a gap of 60 years between us, between the independence. Of course, you are an old nation, and so are we. But we had more time to build. And I gave a couple of talks yesterday and show the people who listened where to go in the future. And I think that right now, if Kosovo educates its young people the right way, you have a great potential. You have a beautiful country, you have good people, and you need to create a situation in which the people in the diaspora will want to come back to Kosovo. I'm sure they do want to come back,
but create a situation in which it's wonderful to live here in Kosovo. And it all starts with education. After education comes high tech, high technology, good economy, and your country will flourish. You will have a beautiful future. Okej, Kosova ka rini dhe do të me shfrytëzu potencialet e rinisë, po ashtu duhet me dje profesori ka mojt edhe një ligjërat tjetër kur ka treguar arsyet pse me zvoglimi, shfrytëzimi i rinisë edhe rritja e numrit lindjeve i ndihmon ekonomisë së Kosovës, po ashtu duhet me shfrytëzu shumë diasporën, sepse por diaspora do të më kriju kushte që diaspora të me pas dëshirën të kthehen në Kosovë edhe me kontribut intelektual. Mirë, zoti Shcehtman, ju dje në bibliotekën kombëtare e përmendët që kishit një fjalim shumë frymëzues mbi temën pse në universitetet kosovare studentët duhet të mësojnë për teknologjinë, si dhe pse fëmijët në kopsh duhet të dinë më shumë për shkencën. Pra dëshiroj që të ndalemi pak në pjesën e dytë, pse studentët duhet të mësojnë pak më shumë për teknologjinë dhe mandej fëmijët në qerdhe që në këtë moshë duhet të dinë më shumë për shkencën. You had yesterday a talk about why students should learn the entrepreneurship and why kids should learn science. And can you explain with some sentences why? Okay, my talk was about technological entrepreneurship, key to world prosperity and peace. And it applies to every country, and it applies to Kosovo just as well. You see, the most important natural resource of every country, also Kosovo, is not the minerals, it's not the metals, it's not the coal, it's human ingenuity. Human ingenuity will be with you forever if you develop it. And this is why education is so important. I will continue, but I stop here. Okay, thank you. So, është shumë e rëndësishme që pasuria më e madhe është që një shtetje, një kombi që të ketë dije, që njerëzit krijojnë dije, që të kenë aftësi. Prandaj është mirë që qysh në kopsht fëmijët me fillu me mësu shkencë, me zhvillu mendimin logjik. The government has a role in supporting technological entrepreneurship, and universities have a role in supporting technological entrepreneurship. In my university in Israel, the Technion is a university for engineers and science only, and it's the first university in the country. In 1924 it started. I started a class at the Technion called Technological Entrepreneurship, and it was the largest class of the Technion for many years. I had 600 students in my class every week. And I contributed something to the development of entrepreneurship in the country. Now, entrepreneurship in Israel is everywhere, and I will continue. Okay. Qeveria duhet të nxjisë ndërmarrësi teknologjike, në mënyrë që studentët mësohen që masi kanë marrë aftësi të krijojnë ndërmarrje teknologjike që më zhvillu. Profesori ka kriju në Universitetin Technion në Izrael klasën më të madhe për ndërmarrësinë teknologjike që ka pas në herë më shumë të studentë. Edhe Universiteti në Haifa është universiteti më i vjetër në Izrael. Dikun 1924 të ndukët ishte themeluar. 1924. My university started in 1924. Independence was 1948. 24 years later. 24 years before independence, we started to develop engineers and scientists ready to build a country.
Universiteti është themelu 24 vjetë përpara shpallës pavarësisë Izraelit dhe krijimi i këtyre inxhinierëve në këtë universitet, sepse ky universitet është vetëm për inxhinieri edhe shkencë, krijimi i këtyre inxhinierëve i ka kriju mundësi Izraelit më zhvillu kaq shumë. We need to develop the entrepreneurial spirit among the people. And it can start in universities, because when you educate engineers and scientists and medical doctors, these people can open startups in the future. Show them how to do it right. Teach them how to do it right. This is what I did in my university. And you can do it. The government also has a role. The government should support by money good startups. And in Israel, we have a post called the chief scientist, not engineer, chief scientist, and he has a budget of $500 million to distribute every year for new startups which his office believes have a great future. He gives them, they have to request the money, they have to explain why they need the money, and he will give them what they need. If they are successful, they have to pay back the money, slowly, from the profits. If they fail, it was a gift. So there is no risk in taking this money. So, and this really supports entrepreneurship. But on top of that, we have developed the human ingenuity in Israel to an extent in which foreign companies, all the large companies in the world that you know, have R&D center, research and development center in Israel. They use the Israeli brain to develop their future products. Okej, po mundohem me Një përmbledhje, sepse fjalia ishte gjatë. Qeveria duhet me mbështet ndërmarrësinë në teknologji, edhe me kriju mundësi njerëzve që me fillu startupe me këto ndërmarrje të vogla. Për shembull, në Izrael është një shef shkencëtar i cili mundet një organizim i tillë që i kanë 500 milion euro në vit vetëm për ndërmarrësi teknologjike, pra që njerëzit me fillu me kriju diçka. Edhe nuk humbin, pra nëse ata kanë sukses, i kthejnë parat nga përfitimet, i kthejnë parat nga përfitimet dhe i bjen për $1 që e kanë marrë, i kthejnë $5. Nëse dështojnë, është veç akon dhurat, dhe më thonë nuk është diçka që s'ka humbje. Dhe më thonë kështu që kjo është nxitja që i bën qeveria ndërmarrësve për hapjen e këtyre startupeve. Mirë, tani flasim pak për studentët, pra që duhet mësojnë teknologjinë. Tani në këtë kohë të zhvillimeve të shpejta teknologjike, ju e përmendet që duhet fillojnë në moshë të re, por si do duhej realisht të aplikohej në universitet? Dhe nga ajo që ju keni parë, me çfarë potenciali shihni Universitetin e Prishtinës? So you propose that students should learn how to develop, how to have a startup. How to start a company. Yes, and also you said that kids should start to learn science from the beginning. And how do you see until now the possibilities for University of Pristina in and Kosovo? And potential of University of Pristina to do this. Okay, you see, your country has great potential because you have great people. All you have to do is teach them several things that will lead them to become entrepreneurs. This means the following. You want more people to want to become engineers and scientists in the future, and medical doctors and so on in the future. How do you do that? My answer was, teach science early. How early? Kindergarten. Start teaching science when the children are 5 to 6 years old. Show them how the world works so that they will understand the world around them and they will think logically and critically. I will continue. Okay.
Ideja është që fëmijët qysh në moshën 6 vjeçare të fillojnë me mësu shkencë, në mënyrë që të jenë të aftë në universitet me menu në mënyrë kritike dhe analitike. Pra që qysh fëmijëri në moshën 6 vjeçare me fillu me kriju mendimin kritik edhe analitik të problemeve. Nëse fillojnë qysh në moshën 6 vjeçare, është e mundur pastaj që këta fëmijë të jenë të gatshëm në universitet që të vazhdojnë të studiojnë inxhinieri. Okay, this is a program that I also started in my hometown Haifa in Israel. And we teach science to kindergarten children, and we do it in many kindergartens, but also in one center, which is a special kindergarten built for teaching science. And it has a laboratory, and when you enter the laboratory, you think that you're in a university, but you see a round table like this, 10 young children sit around it, laboratory coats, performing experiments very seriously, and the teacher is a lady who can teach high school. She has masters in chemistry, she can teach high school, but she prefers to teach young children. This is how we start. And not only do we teach them science, but we teach them to think logically, to think critically. Why do you say that? Please explain to me. We want the young children to ask questions. So, në Izrael ta kanë fillu këtë program para disa kohësh, qysh moshën 6 vjeçare që mi mësu fëmijët, edhe kanë kriju klasa në pothuajse gjitha shkollat, kopshtet ku fillon me mësu shkencë, edhe mundi me pa kur hini aty mundi me pa një tavolinë të tillë që mund të jenë 10 persona, 10 fëmijë, edhe për shembull ata fëmijë mëson ne mësuese kualifikuar edhe pse ka master, merret me fëmijë 6 vjeçar, për shembull mëson kimin, edhe siç e theksova më përpara, ideja është që me mësu këta fëmijë me mendu, me bë pyetje, e jo vetëm me marr informata. So this is the road to success. You cannot do it in 1 year, but if you do it right, the future will be fantastic for Kosovo. You have the right people, you have the right country, you live in peace, relative peace, and you can build your country. But job number 1 is education. And this is why teachers are so important. Only the best should become teachers, because they hold the future of the country in their hands. So, Kosova ka potenciale sepse ka rini, ka njerëzit që mund ta zhvillojë këto, por do të me pas parasysh se mësuesit janë hallë shumë e rëndësishme në sistemin e edukimit. Pra do të pas pra mësues do të bëhen vetëm ata të cilët janë më të mirët, më të mirët, po, ata që kanë aftësi me transmetu dijet edhe me mësu fëmijët me menu në mënyrë kritike. Pra, e përmendi që rezultatet nuk mund të arrihen brenda një vitit, mirë po me një edukim të vazhdueshëm, natyrisht se rezultatet mandej janë të dukshme. Zoti Shcehtman, do të vazhdoj të jetë prezent edhe për disa ditë në Kosovë, ku po besoj se keni planifikuar edhe takime edhe me krerët e shtetit, sepse ne dim që ekziston një marrëdhënie diplomatike në mes Kosovës dhe Izraelit. Mirë po për shkak që kohë nuk mund të vazhdojmë më tutje sepse ka qenë planifikuar minutat e bisedës sonë, mirë po gjithsesi ishte vërtet kënaqësi që ju kishim në studio. Okay, she mentioned that they know you will stay some more days here and you have also meetings with the government and other important people here, but those was the minutes, the time for your interview here. Thank you very much. It's an honor and a privilege to have you here. Thank you for your time. My pleasure. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirëatëherë të nderuar shikues, pra këtu përfundojmë bisedën me Nobelistin e nderuar me zotin Dan Shcehtman. Gjithashtu kishim dëftuar në studio dhe profesor Sefer Avdija, profesor në Universitetin e Prishtinës në Fakultetin e Shkencave Natyrore, ndërsa këtu do të përfundojmë edhe programin e mëngjesit për sot. Gjithmonë duke ju falenderuar për kohën që keni ndarë për të shoqëruar me programin e mëngjesit. Mirë po, natyrisht nuk do ta përfundojmë pa i ndjekë edhe informacionet nga sporti. Si gjithmonë, pjesa e fundit e programit të mëngjesit është e rezervuar për informacionet e sportit.